Nata bëhet ditë, stuhi, shi dhe qindra rufe. Moti paqëndrueshëm ka përfshirë Kosovën prej disa ditësh. Dita me diell dhe mbrëmjet me shi rufe. Shumë qytetet Kosovës mbrëmjen e kaluar u përballën me stuhi, raportojnë mediat në Prishtinë. Shi dhe rufe të shumta ku si pasojë moti të keq ka patur qindra rufe. Pak dit më parë, kujtojmë që një grua dhe fëmija e saj humbën jetën në pej si pasojë moti të keqë.